إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Vëllezër nderuar, unë sot kisha vendosur për të folur për një temë që ishte tema e vazhdimit. Kishim domosdoshmë të flisim për çështjen e dynjas. Sa e pavlerë është dynjaja dhe argumentet fetare të cilat tregojnë që ajo është e poshtër. Mirpo, të flasë për çështjen e dynjas do të flasë për zuhdin, largimin nga dynjaja, domethënë. Mirpo, duke folur për këtë, po ndjej një lloj boshllëku që thosha unë, po flas për zuhdin, mirpo këtu ka nevojë për të folur fillim fare para zuhdit për ruajtjen nga gjërat e dyshimta, sepse ruajtja nga gjërat e dyshimta është përpara zuhdit, para largimit nga dynjaja. Pastaj duke menduar, thash para se të flas për dyshimtat, ne duhet të flasim një për lënien e harameve dhe për kryerjen e detyrave, që është kryesorja, domethënë radhite duhet të vinë në këtë formë, që njeriu duhet të largohet nga haramat, duhet të kryejë detyrat, pastaj duhet të largohet nga dyshimtat, pastaj flasim bashkë ne për largimin nga dynjaja. Domethënë kjo është radhite që duhet ndjekin muslimanët. Për këtë arsye unë vendosa sot të flas për të parën, edhe kjo e para quhet ndryshe në arabisht at-taqwa, që ne në gjuhën shqipe, në gjuhën e zakonshme, e përkthejmë devotshmëria. Edhe kuptimi i saj devotshmërisë, domethënë, sipas konceptit islam, është që njeriu të kryejë të gjitha detyrat që ka dhënë Allahu subhanahu wa taala, dhe të largohet nga të gjitha haramat. Detyrat domethënë vajxhimet dhe farzët, edhe të largohet nga të gjitha haramat, sepse detyrë quhet ajo lloj vepre të cilën po e kreu njeriu shpërblehet. Dhe po që se nuk e kryen, ai meriton dëshkimin. E njëjta që është farzi dhe vajxhibi. Dhe në të kundërt është harami. Është ajo vepër të cilën po që se ti e kryen, meriton dënimin, dhe nëse ti nuk e kryen atë dhe e le për hir të Allahut, meriton shpërblimin. Dhe kujdesi për këto dyja quhet devotshmëri, ose në gjuhën, domethënë nëse do ta përkthejmë gjuhën të drejtë për drejtë nga arabisht, do thotë ruajtje, të jesh i ruajtur. Edhe ky është kuptimi i vërtetë i fjalës taqwa. Fjala taqwa në gjuhën arabe do të thotë që ti të bësh vjen nga fjala wiqaye. Fjala wiqaye në gjuhën arabe do thotë mburoj, do thotë mburoj. Domethënë që ti të vendosësh ndërmjet teje dhe ndërmjet dënimit të Allahut një mburoj, e cila të mbron që ti mos shkosh te dënimi i Allahut dhe dënimi i Allahut mos vijë tek ti. Kjo është ajo që quhet devotshmëri, në arabisht thon taqwa, dhe ne do ta përkthejmë fjalën ruajtje. Domthonjë ti je i ruajtur. Domthonjë ti je i ruajtur për dënimin e Allahut duke vendosur ndërmjet teje dhe ndërmjet dënimit të Allahut dhe zemrimit të tij një mburoj e cila të mbron prej tij. E thash fjala taqwa origjina e saj ka nga fjala wiqaye që do thotë mburoj. Atëherë, dietarët kanë folur për taqwa dhe kanë thënë, një prej tyre domthonjë thotë Ibn Rajebi, thotë taqwaja është ose ruajtja është njeriu të bëjë ndërmjet tij, ndërmjet asaj gjëje të cilës i fiksohet një pengesë. Kështu që taqwaja ose ruajtja që bën robi ndërmjet tij ndërmjet Zotit të tij, ose pengesa që vendos ndërmjet tij ndërmjet Zotit të tij, është ose janë ato vepra të cilat e pengojnë zemrimin e Allahut subhanahu wa taala që të shkojë tek njeriu dhe ndëshkimin e tij. Dhe Allahu subhanahu wa taala fjalën ruajtje që ne në arabisht thon taqwa, në shqip thon ruajtje, në disa raste ja ka bashkangjitur emrin e tij. Thotë Allahu subhanahu wa taala wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun. Thotë ruajuni prej Allahut tek i cili do ringjalleni. Ruajuni do të thonë kryeni detyrat dhe largoni nga haramat, që me anë të këtyre veprave ju të ruani prej Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu ka thënë një tjetër, ja alladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. O ju që keni besuar, ruajuni prej Allahut, edhe të shikojë çdo kush çfarë ka përgatitur për të nesërmen. Edhe kuptimi është, kur themi ruajuni prej Allahut, do të thonë ruajuni prej zemrimit të tij, sepse Allahu subhanahu wa taala është gjë më e madhe për të cilit duhet të ruhet njeriu, domthonë për zemrimin e tij, për zemrimin të së cilit duhet të ruhet njeriu. Edhe për këtë zemrimi vjen dëshkimi i kësaj bote dhe i botës tjetër. Për këtë Allahu subhanahu wa taala wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Dhe Allahu subhanahu wa taala ju paralajmëron që të ruani prej tij.
Domthonë për të ruani për zemrimin e tij dhe për ndëshkimin e tij. Dhe gjithashtu ka thënë Allahu subhanahu wa taala në një tjetër, huwa ahlut taqwa wa ahlul maghfirah. Që do thotë Allahu subhanahu wa taala meriton që ne të ruhemi prej tij, edhe gjithashtu ai e meriton që të fal, sepse ai është falësi. Ka thënë Ibn Rajebi në shpjegimin e këtij ajeti, do thotë që Allahu subhanahu wa taala meriton që ne ta kemi frikë të ta madhërojmë atë në zemrat tona, ta adhurojmë atë, t'i bindemi atij, sepse ai e meriton për shkak të madhështisë, bujarisë dhe cilësive të tij madhështore të plota që ta adhurohet. Edhe për shkak të ndëshkimit të tij të rrept kundrejt atyre të cilët e kundërshtojnë ata. Në disa raste, fjala taqwa i bashkangjitet ndëshkimit, si zjarrit ose kohës të qëndrimit në zjarr, ose ditës gjykimit. Thot Allahu subhanahu wa taala wattaqun nar allati u'iddat lil kafirin. Thotë ruajuni prej zjarrit. Në jetën e parë thotë ruajuni prej Allahut. Thotë ruajuni prej zjarrit. Dhe kuptimi është i njëjtë, nuk ka dallim. Sepse zjarri ka krijuar Allahu, në cilin dëshkon ata njerëz të cilët kanë arritur zemrimin e Allahut subhanahu wa taala. Thotë ruajuni prej zjarrit i cili është përgatitur për mosbesimtarët. Gjithashtu thotë fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara. Ruajuni prej zjarrit, lënda të cilit është lënda të cilit janë gurët dhe njerëzit. Ndërsa në vend tjetër Allahu subhanahu wa taala thotë wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Po do ruajuni prej asaj dite në të cilën do ktheheni tek Allahu. Domethënë disa jetë Allahu na urdhëroi që të ruajmë prej tij, disa jetë të ruajmë prej dëshkimit të tij, disa jetë të ruajmë prej ditës së gjykimit në cilën njerëzit do dalin para Allahu subhanahu wa taala për dhënë llogari, edhe të gjitha ato janë paralajmërim për njerëzit që ata të ruhen duke kryer detyrat që u ka dhënë Allahu subhanahu wa taala dhe duke larguar nga haramat. Kanë thënë dietarët, tek ruajtja hyjnë kryerja të gjitha detyrave, largimi nga të gjitha haramat, largimi prej të dyshimtave, madje edhe kryerja e çështjeve e punëve që janë të pëlqyeshme dhe largimi nga mëkruhat. Edhe këtë kjo e fundit është grada më e lartë e devotshmërisë. Do thotë që njeriu të kryet pëlqyeshme dhe largohet nga mëkruhat. Ka thënë Muadh ibn Jabal, Allahu qoftë i kënaqur për tij, thotë: do thirrë ditën e gjykimit dhe do thuhet ku janë të ruajturit, domethënë al-muttaqun, që ne themi ndryshe të devotshmit. Edhe do ngrihen ata, do të vendosë Allahu perdën e tij, domethënë ndërmjet tyre dhe ndërmjet krijesave. Edhe nuk fshihet prej tyre, e heq perdën dhe ata e shikojnë atë edhe ai shikon ata. Edhe i than kush janë këta të ruajturit? Tha ata të cilët janë ruajtur prej shirkut, prej adhurimit të idhujve dhe kanë bërë adhurimin e tyre me sinqeritet për Allahun subhanuhu teala. Ibn Abbas radhiyallahu anhu thotë, të ruajturit janë ata të cilët ruhen prej ndëshkimit të Allahut subhanuhu teala dhe për këtë shkak nuk largohen prej udhëzimit të cilët ata e njohin, edhe shpresojnë mëshirën e Allahut subhanahu wa taala në atë të cilën ata besojnë. Ndërsa Hasan al-Basri thotë për të devotshëm ose për të ruajturit janë ata të cilët largohen nga haramat, edhe kryejnë detyrat që u ka vendosur Allahu subhanahu wa taala. Thotë Umar ibn Abdul Aziz, Allahu mëshiroft, nuk është ruajtja me agjërimin e ditës dhe as me kryerjen e namazit të natës, dhe as me përzierjen e këtyre të dyjave. Por ruajtja është njeriu të largohet nga haramat dhe të kryejë detyrat që i ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. Edhe mbas kësaj, nëse Allahu të furnizon një të mirë, ajo është hajër mbi hajër. Dhe kjo tregon që ruajtja ose devotshmëria, thelbin e saj e kanë këto dy çështje që u thash. Kryerja e të gjitha farzave dhe largimi nga të gjitha haramat. Pastaj nëse ta lehtëson Allahu ta agjërosh ditën ose të falësh namaz natë, këto janë hajër mbi hajër. Nëse nëse një person fal namaz natë dhe agjëron ditën, mirë po ai bien harame, ai nuk është i devotshëm. Ai vetëm se mashtron veten e vet duke menduar se me agjërimin e ditës ose namazin e natës
ka arritur devotshmërinë, edhe shembulli i tij si shembulli i asaj gruas, e cila falte namaznat dhe agjironte ditën në kohën e Profetit sallallahu alaihi wasallam, mirë po ajo mundonte komshinë e saj. Edhe e pyet në Profetin sallallahu alaihi wasallam për të, që si është gjendja e saj, tha Profeti sallallahu alaihi wasallam, ajo është në xhehenem. Ajo është në xhehenem. Edhe pse falei natën dhe agjironte ditën, sepse ajo nuk kishte arritur devotshmërinë e duhur, nga që ajo mundonte komshinë e saj edhe i bënte padrejti njerëzve. Dhe kjo tregon që largimi nga haramat dhe kryerja e detyrave është më e rëndësishme se sa këto nafile që bën njeriu. Thot Talq ibn Habib, at-taqwa an ta'mal bi ta'ati Allah ala nurin min Allah tarju thawab Allah. Thot, ruajtja ose devotshmëria është të punosh në bindje ndaj Allahut, me dritë për Allahut, të shpresosh shpërblimin e Allahut, të largohesh nga gjunafet që i ka ndaluar Allahu, me dritë për Allahut, ke frikë nga dëshkimi i Allahut subhanahu wa taala. Në një fjalë shumë e bukur e cila tregon domosdoshmë që devotshmëria e vërtetë është ajo e cila është e bazuar në dritën që i dhuron Allahu njeriu, domethënë në dijen e cila është bazuar në Kur'an dhe Sunet. Se shumë njerëz mund të pretendojnë se janë të devotshëm, mirë po ata nuk largohen nga ato harame që ka urdhëruar Allahu, por nga ato harame që pretendojnë ata me kokën e vet që janë harame. Dhe kryen ato detyra që mendojnë ata që janë detyra, po jo ato detyra që ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala. Nëse Abu Darda radhiyallahu anhu ka thënë, تمام التقوى أن يتقي الله العبد حتى يتقي من مثقال ذرة. Thot, devotshmëria e plot është njeriu të ruhet ose ruajtja e plot është njeriu të ruhet prej Allahut subhanahu wa taala edhe në gjërat më të imta. Ajsa të ruhet dhe për disa gjërave që janë halal nga frika se mos bjerë në haram, edhe mans të kësaj gjëje të vendos një perde ndërmjet tij dhe ndërmjet haramit. Sepse Allahu subhanahu wa taala u ka sqaruar robërve në Kur'an përfundimin e çdo gjë që bëjnë ata të vogël dhe të madhe, ku thot: "Fa men ya'mal mithqala dharratin khayran yarah, wa men ya'mal mithqala dharratin sharran yarah." Thot kush e punon një thërmi punë të mirë, ai ka për ta parë, dhe kush punon një thërmi punë të keqe, ai ka për ta parë. Gjithashtu thot Hasan al-Basri, thot ma zalat at-taqwa bil muttaqina hatta taraku kathiran min al-halal makhafata al-haram. Thot devotshmëria ose ruajtja i ngacmonte shpesh herë njerëzit e ruajtur, thot derisa ata u larguan nga shumë hallale nga frika se mos bien haram. Domethënë devotshmëria e nxit njeriu më pas se i ngrihet në gradën e ruajtjes prej gjërave të dyshimta. Kjo më pas e ngren në gradën që të ruhet prej dynjas. E kur të ruhet prej kësaj, ka fituar dashurinë e Allahut, siç transmeton hadithin e saktë, që një person vjen te profeti sallallahu alaihi wasallam dhe i thotë: "O dërguar i Allahut, më trego diçka që po ta bëj unë atë, më do Allahu." I tha: "Tregou zahid dynja, do të largo nga dynjaja, që të doj Allahu." Një largim nga dynjaja, siç u thash, fillim ka 3 grada. Grada e parë largosh nga haramet që ka vendosur Allahu, grada e dytë largosh nga dyshimta dhe grada e tretë është largimi nga jo të gjitha halallet, por nga ato hallalle të cilat të largojnë nga Allahu. Nga ato hallalle të cilat të largojnë nga Allahu subhanahu wa taala. Edhe kjo ka një shpjegim veçantë inshallah në mësimet e ardhshme për të bërë dallimin me të ruajtjes nga dyshimta dhe ruajtjes nga ato gjëra që janë halal që hyn tek zuhdi. Kush dallimi me tyre? Dhe Sufjan al-Thauri e ka zgjeruar më shumë kuptimin e devotshmërisë, dhe thot ose të ruajtjes, si thamë ndryshe të ruajtjes, thot edhe ka thënë el-muttaqin, domethënë ata që janë të ruajtur, janë quajtur të tillë sepse ata ruheshin para asaj që nuk ruanin, që nuk duhet më ruajt. Domethënë aq shumë të friksuar ishin sa ruheshin edhe për gjëra të cilat njerëzit normalisht që s'ka pse ruajt njëri për saj. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, te fjalë Allahu subhanahu wa taala që thot ittaqullaha haqqa tuqati, thot ruajini për Allahut siç i takon Allahu subhanahu wa taala, ka thënë do të thot që ti bindesh atij dhe mos e kundërshtosh atë. Ta përkujtosh Allahun dhe mos e harrosh atë. Ta falenderosh Allahun dhe mos e mohosh atë. Thot Ibn Rajebi, kuptimi ta përkujtosh atë dhe mos e harrosh është një njeriu ta përkujtojë Allahun me zemrën e tij, duke zbatuar urdhët e Allahut dhe duke qenë
dhe duke ecur me urdhën e tij në çdo lëvizje dhe në çdo qetësim, në çdo fjalë dhe në çdo ndalesë ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. Gjithashtu tregohet nga Ma'ruf al-Karhi, thot transmeton nga një person i cili quhet Bekr ibn Khunes, i than, si mundet që njëri të jetë i ruajtur? Thot ky vetë Bekr ibn Khunes, si mundet që një person të jetë i ruajtur kur ai nuk e di se ç'është ruajtja? Më pas thot vetë ky Ma'ruf al-Karhi, kur ti thot nuk di të ruash, ti ke për të ngrënë kamatën. Kur ti nuk di të ruash, ti nuk e për të ruajtur shikimin tënd prej haramit. Kur ti nuk di të ruash, ti ke për të vendosur shpatën tënde mbi qafën tënde ose mbi qafën e vllajt tënd. Dhe kjo tregon që hapi i parë që njeriu të arrijë devotshmërinë është njeriu ta mësojë ç'është devotshmëria. Dhe të mësojë kufit që ka vendosur Allahu subhanahu wa taala. Edhe për këtë arsye Allahu i madhëruar ka zbritur një legjislacion të plotë nga fillimi deri në fund, në cilin ka treguar të gjitha ligjet që kanë nevojë muslimanët që ata të mësojnë, që të ruhen, që të fitojnë kënaqësinë Allahu subhanahu wa taala. Në po të shikosh tregohet që Omer radhiyallahu anhu dilte në treg, edhe i pyeste tregtarët të cilët merreshin me tregti, shisin dhe blinin. U thoshte atyre, a i keni mësuar rregullat e tregtisë? Nëse ata thoshin jo, i çonte që mëson rregullat e tregtisë, pastaj i kthente mbrapsht që të shisin dhe blinin. Sepse mundet që një person i cili nuk i njeh rregullat e tregtisë, ai mundet që të haj kamat pa kuptuar. Ai mund të mashtrojë njerëzit, ai mund të bëj shumë veprime të cilat i ka ndaluar Allahu subhanahu wa taala, edhe profeti sallallahu alaihi wasallam në hadithe të sakta, duke mos i ditur ato. Edhe ignoranca e tij nuk është justifikim nëse ai ka pasur mundësi të mësojë ato dhe ka neglizhuar, nuk i ka mësuar ato. Prandaj hapi i parë që njeriu të bëhet devotshëm është njeriu të largohet nga haramat, të kryejë detyrat mbasi ti ketë mësuar ato. Prandaj Imam Buhariu në librin e vet të sakt ka thënë një temë bab el-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Thot temë dia është përpara fjalës dhe punës. Domethënë, njeriu përpara se të fillojë të flasë, ato që duhet të thotë dhe ato që duhet të veprojë, ka nevojë ta mësoj. Të mësoj ato që duhet të thotë. Çfarë ka lejuar Allahu subhanahu wa taala ta thotë dhe çfarë ka ndaluar Allahu subhanahu wa taala ta thotë. Çfarë ka bërë Allahu detyrë që të arrijë kënaqësinë Allahu subhanahu wa taala. Mendo pak të kesh ti një person, të kesh një shokun tënd ose një mikun tënd që ti e do shumë atë. Dhe ti e respekton shumë dhe do t'i bësh atij çdo lloj respekti. Që ti të arrish kënaqësinë e tij, ti ke nevojë fillimisht që të njohësh se çfarë është e dashur për të. Por kur ti nuk e di çfarë është e dashur për të, çfarë është e urryer për të, mbas ti bën diçka që ty duket e mirë por është e keqe, ndërkohë që ti largosh nga diçka që është e keqe në syrin tënd por është e mirë për ta. Kur kjo është në mes teje dhe njerëzve, në mes Allahut kjo gjë është më madhështore. Dhe dashuria e robit për Allahun ditë më madhështore. Edhe më madhështore se kjo është që Allahu të dojë ty. Domethënë nuk është çështja thjesht që ti ta duash Allahun sepse Allahun e pretendojnë, dashurinë për Allahun e pretendojnë shumë njerëz, edhe krishterët që futet, por çështja është që të dojë Allahu subhanahu wa taala ty. Dhe që të dojë Allahu ty duhet të jesh i devotshëm. Sepse Allahu subhanahu wa taala ka thënë në një hadith qudsi, thot men aada li waliya faqad adantu bil harb. Kush e lufton mikun tim, i kam hapur atë luftë, i kam shpallur luftë. Ky është miku i Allahut. Kush është miku i Allahut? E shpjegon vetë Allahu subhanahu wa taala në hadithin qudsi në vazhdim thot: "O ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in habba ilayya mimma aftaradtu alayhi." Dhe robi im thot nuk afrohet tek unë me diçka më të dashur për mua se ajo që unë e kam bërë atij detyrë. Domethënë kryerja e detyrave e farzave, si namazet farzë, si agjërimi i Ramazanit, si kryerja e haxhit që është detyrë, e më radh, këto janë më të dashura tek Allahu se shumë nafile që mund të bëjë njeriu. Edhe e afron njeriu tek Allahu subhanahu wa taala dhe e çon në gradën e euliave, të cilët janë ata të cilët do Allahu subhanahu wa taala. Ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wa lahum yahzanun. Me të vërtetë, miqtë e Allahut, euliat e Allahut nuk ka frikë për ta edhe as mërzi. Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Ata të cilët kanë besuar dhe ishin të ruajtur. Domethënë, miqtë e Allahut, euliat e Allahut ishin ata të cilët ishin të ruajtur në dynja, të ruajtur nga haramat. Ishin ata të cilët u treguan të sinqertë me vetët e tyre.
Dhe sinqeriteti me veten tënde vëlla është që ti t'i japësh hakun vetes tënde duke kryer detyrat e Allahut subhanahu wa taala. Sepse njeriu kur largohet nga detyrat e Allahut vetëm vetes vet i ka bërë dëm. Dhe nëse kryen haram vetëm vetes vet i ka bërë dëm. Prandaj nëse njeriu fillon të bën hile për të zhytur për harame, edhe nëse bën hile për të larguar nga detyrat, ai nuk i bën dëm kujt, veç vetes tij. Edhe ai nuk largon vetëm se veten e tij nga Allahu subhanahu wa taala. Si thot një prej selefëve, e thot, o i mirë ti ju bira Ademit, sikur ta dish ti thot, ose sikur ta dëgjosh ti thot. Lapset që shkruajnë me lajket, shkruajnë emrin tënd që ti e përkujton Allahun subhanahu wa taala, si për shtatë qieve, do vdisë thot nga gëzimi. Mendoj pak, ti je i devotshëm, ti je për robët që i do Allahu subhanahu wa taala dhe janë për robët që ruhen. Edhe ka arrit gradën e miqësisë, gradën e uliave. Kupton çfarë njeriu i veçantë jetin këtë dynja? Kush është si ti? Po kjo nuk arrihet vetëm se duke sakrifikuar. Dy gjëra janë: o do arrish kënaqësinë e Allahut, ose do arrish kënaqësinë e çdo gjë tjetër përveç tij. Dhe një prej selefëve ka thënë në një këshill tjetër, dhe mbase ky është Omar ibn Abdulazizi, devotshmëria ta zvendçon çdo lloj gjëje. Dhe asgjë nuk ta zvendçon devotshmërinë. Ose ruajtja prej asaj që ka thënë Allahu subhanahu wa taala, ta zvendçon çdo lloj gjëje në dynjë. Edhe nuk ta zvendçon ruajtjen prej Allahut asgjë tjetër. Mendoj pak, Allahu subhanahu wa taala ka thënë Kur'an, "O men yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Kush ruhet prej Allahut, Allahu i bën atë rrugë dalje. Kjo tregon që nëse njeriu ruhet nga haramet, edhe kjo gjë detyron të largohet nga puna e tij, kjo gjë e detyron të largohet nga disa gjëra që atij duket se janë haku i tij, kjo lloj gjë e çon atë që ai të jetë i devotshëm dhe që Allahu subhanahu wa taala të bëjë rrugë dalje andaj nga nuk ka pret mendja e tij. Për këtë arsye ka thënë një prej selefëve, i mjafton njerëzve të devotshëm devotshmëria e tyre për çdo gjë në dynja. Kjo do të thotë që kush është i devotshëm nuk i mjafton asgjë tjetër. Shkon një person te Ibn Abbas dhe i thotë ndava gruan time 3 herë. Ndava gruan time 3 herë thotë. Në një mezhlis, i thash një ndar. Në kohë që Allah ka ndaluar të lloj gjëje. E ka ndaluar të lloj gjëje. Kjo nuk lejohet në fe. Që personi i thotë gruas në një mezhlis të vetëm, një ndar në të formë 3 herë ose 4 ose 5. Kjo është talli me kufit e Allahut. Por i lejohet ja thotë vetëm një herë. Dhe ky person thonë unë e bëra 3 herë të lloj gjëje, po njëu po ndau gruan 3 herë, s'kthehet më tek ai. Nuk kthehet më tek ai. I tha Ibn Abbasit, i tha Ibn Abbas, e ndava gruan 3 herë në mezhlista. A i gjem për mua rrugë dalje? Ibn Abbas u mendua, tha, Allahu ka thënë Kur'an, o me yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Kush ruhet prej Allahut, Allahu i bën atë rrugë dalje. Ti do nuk u ruajte prej Allahut, nuk u tregoj devotshëm, nuk ju përmbajtë kufive të Allahut, por shkele kufive të Allahut, prandaj nuk të gjej rrugë dalje. Domethënë, ndaj gruan sepse nuk e përmetama. Kjo tregon që Allahu subhanahu wa taala u ka bërë rrugë dalje njerëzve të devotshëm. Mirë po Allahu subhanahu wa taala sprovon besimtarët. Nëse ne dëshirojmë të arrijmë xhenetin, xheneti ka as prova. Xheneti është i vështirë. Rruga për xhenet nuk është shtruar me lule, por është shtruar me ferra, është shtruar me xhama, madje është shtruar edhe me zjarr. Mund digjen kamë, mund digjesh i gjithi, mund vdesësh në rrugë. Mirë për përfundimin e xheneti. Ndërsa nëse ti dëshiron të arrish kënaqësinë e Allahut, duke zhytur pas dunjas, duke kryer çdo haram që të del përpara, harroje, je shumë larg. Ti je në një lugin dhe njerëz devotshëm janë në një lugin tjetër. Je shumë i mashtruar për kësaj dynjaje. Nuk e ke kuptuar në të vërtetë se ç'është devotshmëria. Dhe vetëm largësia jote prej Allahut nuk vlerësohet me asgjë në këtë dynjë. Madje nuk vlerësohet me asgjë në ahiret. Vetëm largësia jote prej Allahut është aq dënimi i madh për ty që ti s'e kupton. E gjithë kjo vjen nga largimi prej devotshmërisë dhe nga mosruajtja jote prej harameve. Sa më shumë largohesh nga kufit të Allahut, aq më larg je prej Allahut subhanuhu teala. Aq më larg je prej dashurisë tij. Porosia për devotshmëri ka qenë porosia e gjithë profetëve.
Ka qenë gjithashtu dhe porosia e profetit ton sallallahu alaihi wasallam dhe porosia e njerëzve të devotshëm. Profeti sallallahu alaihi wasallam sa herë dërgonte një ushtri e porosisë dhe prisin e ushtrisë që të ishte i ruajtur, të ruheshe për Allahu subhanahu wa taala dhe porosisë që të ishte i mirë me muslimanët që ishin me ta. Gjithashtu një herë profeti sallallahu alaihi wasallam u ka folur sahabëve në Haxhin e lamtumirës dhe i këshilloi ata dhe i porositi që të ruhen për Allahu subhanahu wa taala dhe të dëgjojnë. Të ruhen për Allahu dhe të dëgjojnë. Gjithashtu profeti sallallahu alaihi wasallam i këshilloi një shokët e tij dhe i tha: "Oj dërguari i Allahut, kjo na duket sikur është këshilla e lamtumirës, sikur do vdesim asaj dite. Prandaj na jep një porosi. Na jep një porosi domosdoshmë që ta kemi vath në vesh." I tha profeti sallallahu alaihi wasallam: "Ju porosis që të ruheni për Allahut dhe të dëgjoni dhe të bindeni." Në ky është çelësi i fitores për njeriu. Nëse dëshiron të jesh i fituar, nëse të dhimbset vetja jote me të vërtetë, atëherë tregohu i sinqert me veten tënde. Ti a je larguar për të gjitha harameve që ka ndaluar Allahu? A i ke kryer të gjitha detyrat që ka dhënë Allahu subhanahu wa taala që meriton xhenetin? Edhe një pyetje tjetër. A keni lexuar ndonjëherë në Kur'an që Allahu i madhëruar ka thënë në Kur'an që muslimanët janë në xhenet? Unë po pyes këtë pyetje, du përgjigje për jush. Keni lexuar ndonjëherë në Kur'an që Allahu i madhëruar ka thënë që muslimanët janë në xhenet? Pyetje. Allahu subhanahu wa taala ka treguar në Kur'an dhe ka premtuar xhenetin për të ruajturit, për të devotshmit. Nuk ka thënë në asnjë jetë kuranore që muslimanët janë në xhenet, por ka thënë devotshmit. Do të thotë të cilët hyjnë pa u dëshkuar. Ndërsa më mbrapa do hyjnë dhe muslimanët. Do hyjnë edhe muslimanët në xhenet. Dhe kjo është treguar në argumente të sakta, por xhenetin fillimisht e meritojnë njerëzit e devotshëm, njerëzit e ruajtur. Ndërsa muslimanët gjunafqar do hyjnë në xhenem por të pastruar nga gjunafat e tyre, më pas do hyjnë në xhenet. I thot na porosit se kjo na duket sikur është porosia e fundit të dërguar Allahut. Thot ju këshilloj që të jeni devotshëm. Gjithashtu transmeton nga Abu Sa'id al-Khudri, thashë i dërguar Allahut më porosit. I that porosisë që të ruhesh për Allahun subhanuhu teala, tregosh devotshëm, sepse devotshmëria është freri i çdo gjëje. Dhe lufton në rrugt të Allahut, sepse lufta në rrugt të Allahut është murgëria në Islam. Murgëria në Islam nuk ka murgëri siç ka pasur kështeret, por murgëria në Islam është lufta në rrugt të Allahut subhanuhu teala. Gjithashtu transmeton Tirmidhiu nga Yazid ibn Salama se profeti sallallahu alajhi wasallam është pyetur dhe i kanë thënë: "O i dërguari i Allahut, ne kemi dëgjuar prej teje shumë hadithe dhe kemi frikë se mos i harrojmë ato. Prandaj na tregon një fjalë e cila i përfshin të gjitha këto." I tha profeti sallallahu alaihi wasallam: "Ruaju për Allahut në atë që ti e di." Domethënë që ti e di që kjo është haram, largohu prej saj. Atë që ti e di që është detyrë, kryej atë. Gjithashtu edhe selefët e kanë porositur njëri tjetrin për të qenë të devotshëm. Ka prej tyre është porosia e Abu Bekrit që i ka dhënë Omerit, gjithashtu kur erdhi vdekja, porosia që ka dhënë Omer radhiyallahu anhu djalit të tij, porosia e Umar ibn Abdulazizit, porosia e dietarëve të selefëve. Mirë po, ajo që ne intereson gjithashtu është që devotshmëria e vëllezër është dy lloje. Është devotshmëria që ka njeriu përpara njerëzve, edhe devotshmëria që ka njeriu në vetmi. Prandaj edhe profeti sallallahu alaihi wasallam kur ka folur për devotshmërinë dhe ruajtjen dhe ka këshilluar muslimanët, ka thënë: "Ruaju prej Allahut kudo që të jesh. Ittaqillaha haythu ma kunt." Do thotë në fshehtësi dhe në dukje. Domethënë aty ku ti je para njerëzve, ku ti je fshehur njerëzve. Sepse ai person i cili ruhet prej gjunafeve para syve të njerëzve dhe nuk ruhet prej tyre kur ai është i fshehtë, ai në të vërtetë ka mashtruar veten e vet dhe ai ka një prej cilësive më kryesore të hipokrizisë. Një prej selefëve i thot një shokut të tij: "Zahadana Allahu iyyakum fil haram, zuhd man qadira alayhi fil khalwa, fa alima anna Allah yarah, fa tarakahu min khashyatihi aw kama qal." I thot një prej selefëve është një shokut të tij: "Allahu na largoft prej haramit, siç largohen ata personat të cilët kanë mundësi ta kryejnë haramin në vetmi, mirë po e dinë që Allahu i shikon dhe e lën atë nga frika për Allahun subhanuhu teala." Dhe kjo është devotshmëria dhe ruajtja e vërtetë. Të ruhesh atë ku shikon askush përveç Allahut subhanuhu teala. Imam Shafiu thot: "Tre gjëra janë gjëra më të vështira për njeriu. E para është bujaria
në varfëri. Bujaria në varfëri do thotë kur njeriu është bujar, edhe pse nuk ka, domethënë 2 lekë që ka i nda për gjysmë, një për vllai, një për vet, ose jep të dy vllajt vet dhe vet nuk marr asgjë. Thotë bujaria në varfëri, ruajtja në vetmi, edhe fjala e vërtet tek ai person të cilin ti e shpreson për ti dhe ke frikë për ti. Thotë bujaria në varfëri, ruajtja në vetmi. Ruajtja në vetmi do thotë që ti je vetëm dhe ruhesh nga haramat, jo sepse shikojnë njerëzit, por sepse ti e ndjen që të shikon Allahu subhanahu wa taala. Dhe të thuash fjalën e drejtë aty ku ti ke frikë edhe ke shpresë. Gjithashtu tregohet që ka qenë një prej seleve quhet Ibn Simak, ka qenë një që këshillonte njerëzit, i thotë një vllajt vet, të porosish që të ruhesh për Allahu subhanahu wa taala, sepse ruajtja prej ti është shoku jot i ngushtë në fshehtësinë tënde. Dhe vëzhgues sepse thotë ruajtja për Allahut është shoku jot i ngushtë dhe sepse Allahu subhanahu wa taala është shoku jot i vetën në vetmin tënde dhe ai është vëzhguesi jot kur ti je mes tjerëve. Prandaj mbaj ndërmend Allahu subhanahu wa taala në gjithë gjendjen tënde kudo që ti jesh natën dhe ditën, ki e frikë Allahun. Ki e frikë Allahun thotë ai sa ai është afër teje. Ai sa Allahu subhanahu wa taala është afër teje. Dhe ai sa është fuqia e ti kundrejt teje dhe dije se ti je në syrin e tij, domethënë që Allah të shikon. Nuk del prej pushtetit të tij në asnjë moment. Prandaj ki kujdes dhe ki frikë dhe pastaj jep selam. Gjithashtu tregon një prej selefëve quhet Abu Xhelet, Allahu subhanahu wa taala i shpalli një prej profetëve. I thot një prej profetëve: "Thuaj popullit tënd, Përse ju fshiheni dhe i kryeni gjunavet shehurazi që mos i shikojnë krijesat e mia, edhe mi shfaqni gjunavet mua, nëse ju mendoni se unë nuk ju shoh, atëherë ju jeni mushrikë. Dhe nëse mendoni që unë ju shoh, atëherë përse më bëni mua shikuesin më të pavlerë?" Shikoni subhanallahu çfarë porosie madhështore. Dhe kjo tregon unë se kush është devotshmëria e vërtetë dhe njeriu me logjik do ta kuptoj. I thot Allahu subhanahu wa taala, përse fshiheni? Pse i bëni gjunafet fshehurazi që mos i shohin njerëz? Fshiheni për njerëzit, mos i shohin njerëzit kur bëni gjunafet. Kur unë ju shoh dhe nuk fshiheni për meje, nuk fshiheni për meje. Nëse ju mendoni që unë nuk ju shoh, atëherë keni bërë shok mua. Do thënë jeni mosbesimtar. Nëse një person që mendon se Allah nuk e shikon, domethënë ai beson në një Zot që nuk shikon ka. Edhe nëse ju mendoni që unë ju shikoj, atëherë pse më bëni mua shikuese më të pavlerë? Tregohet një mësues u bëni provim nxënësve të tij. Edhe s'pa provim shumë edukativ, shumë i dobishëm. U zonë nxënësve në klasë, merrni çdo njeri për ju një çokoladë, edhe hajeni në një vend ku nuk shikon askush. Edhe nesër çdo njeri për ju do më tregojë mua se ku e ka ngrënë çokoladën. Edhe i nxënës gjithë shtëpi. Çdo kush shihet në një vend caktuar, edhe ha çokoladën e kthehen. Pastaj te mësuesit nesërmen, edhe fillon çdo njeri për tyre ti tregojë vendin se ku e ka ngrënë. Edhe nga të gjithë nxënësve vetëm njëri për tyre se kishte ngrënë çokoladën mbajtë në dorë. I tham, po ti pse ke ngrënë të tjerët? I tha, nuk e kam ngrënë sepse ti më the që ta ha aty ku nuk më shikon askush. Edhe unë në çdo vend që shkoja, e ndjej që po më shikon Allahu subhanahu wa taala, prandaj s'kisha ku ta haja. Edhe kjo vëllezër me të vërtetë është devotshmëria e vërtetë. Si tregohet nga Omer radhiyallahu anhu, kalon një natë në Medinë, edhe dëgjon një bisedë që bën ndërmjet nënës edhe vajzës saj. I thot nëna, a i hodhe ujë qumshit? I tha, jo, dhe si edhe ujë qumshit, tha. A nuk e dëgjuar që prisi besimtarë ka ndaluar që të edhim ujë qumshit? I tha, nëna e vetë, po ku po shikon prisi besimtarëve, të thot? Nuk të shikon. Edhe i tha, vajza devotshme, i tha, po nuk më shikoj prisi besimtarëve, më shikon Zoti i prisi besimtarëve. Po nuk më shikoj prisi besimtarëve, Omeri, i tha, më shikon Zoti Omerit. Omeri e gjerë të bisedë nga jashtë,
E mbajti mend shtëpinë, edhe shkoi te djali i vet i tha vrap, tha ec merre për këtë për nusën se kjo është grua e devotshme, tha. Kjo është grua e devotshme. Dhe vallahi kjo është grua e devotshme. Dhe që ta dini kjo gruaja, kjo e dini kush është? Kjo është gjyshja e Umar ibn Abdulazizit. Si as pa nga devotshmëria, dalin pas edhe njerëz të devotshëm, njerëz të cilët kanë shkruar historinë me veprat e tyre. Nga devotshmëria. Tregohet që një prej selefëve takon një person dhe ky i thotë më këshillo. Dhe i thotë ai ki frik ose ruhu për Allahut, i thotë ruhu për Allahut dhe mos e bëj Allahun shikues më të pavlerë për ty. Kurse një prej selefëve i drejtohet Allahut dhe i thotë o Allah, a do ta mëshirosh ti atë person syri të cilit nuk është qetësuar tek haramet, sepse ai e dinte që syri jote shikon. Gjithashtu tregohet që një person takon një grua në errësirën e natës, aty ku nuk i shikon të askush, dhe i thot eja, se nuk na shikon askush përveç yjeve. Dhe i përgjigjet kjo grua, e cila ishte me zemër të zgjuar dhe jo në gjumë, i thot po Zotin e yjeve ku e le? Ku e çove Zotin e yjeve, krijuesin e yjeve? Gjithashtu tregohet që Muhammed ibn al-Munkadir shikon rrugë, nësa duket në errësirën e natës, ku nuk shikon të askush, shikon një burrë dhe një grua që po flisin me njëri tjetrin. Edhe u thot atyre, Allahu subhanahu wa taala ju shikon juve tani, Allahu na mbuloft neve dhe ju. Allahu subhanahu wa taala ju shikon juve tani, thot, Allahu na mbuloft neve dhe ju, thot. Nëse Imam Ahmedi ka pësën një vjesht bukur për çështjen e ruajtjes Allahut në vetmi. Thoshte idha ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu. Wala tahsabanna Allah yaghfalu sa'atan wala anna ma yakhfa alayhi yaghibu. Thoshte kur ti të veçohesh në një ditë, mos thuaj unë jam i vetmuar, por thuaj mbi mua është një vëzhgues. Dhe mos mendo se Allahu është i shkujdesur për asnjë moment. Dhe mos mendo se ajo që është e fshehtë për të është e fshehtë. Mos mendo se ajo që është e fshehtë për njerëzit është e fshehtë për Allahun subhanahu wa taala. Ai person i cili nuk e ruan Allahun subhanahu wa taala në vetmi, ata ndëshkon Allahu i madhëruar me sprovën e vdekjes së zemrës në dynja, edhe fshirjes së punëve të mira ditën e gjykimit. E tregohet kjo lloj gjë në një hadith të saktë nga profeti sallallahu alaihi wasallam se do vinë disa njerëz në gjykimit të cilët kanë sevabe shumë të mëdha. Dhe u bën Allahu pluhur sevabat e tyre sepse ata ruheshin prej Allahut në sytë e njerëzve dhe nuk ruheshin prej tij në vetmi, por i shkelnin kufit e Allahut sa herë që veçoheshin në moment kur nuk i shikon të askush. Ata i shkenin kufit të Allahut, prandaj dhe Allahu subhanahu wa taala sevabat e tyre i bën pluhur ditën e gjykimit, sepse devotshmëria e tyre ishte devotshmëri për të dukur përpara njerëzve dhe jo sepse Allahu subhanahu wa taala e shikonte. Lutem Allahun e madhëruar që na dhurojë devotshmërinë e vërtetë, edhe na bëj për atyre të cilët i frikësojnë Allahu subhanahu wa taala në vetmi dhe në sy të njerëzve. Allahu e shpëlbet mirë të gjithëve.